zgjedhjet parlamentare do të mbahen në 17 dhjetor. Verifikoni ja keni kartë identiteti ose pasaport të vlefshme. Verifikoni ja jeni të regjistruar në listën e votuesve në komunë ose në qytet ose në internet. Mund të votoni edhe në vendin ku do të qëndroni ditën e votimit. Paraqisni një kërkesë bashkisë ose qytetit në territorin e të cilit dëshironi të votoni deri më 25 nëntor. Për të votuar jashtë shtetit, parashtroni një kërkesë në ambasadën ose konsulatën më të afërt të Republikës së Serbisë deri më 25 nëntor. Për më shumë, vizitoni web prezantimin e Komisionit Gjedor të Republikës.